Nuk ka ibadet, të nderuar vëllezër, që kaq vlerë të madhe ka, kaq shpërblim ka e është nafile. Është çudi. E ke pa dikush që e don dikën e tani ka qejf edhe me dasht. Me çka me çka gëzohet nëse kish me u trajtu duaja qështu. Që ki drejt me bo dua. Po sa herë të bëjsh dua, domethonë, të marrim nga sevapi i punëve të mira që ke bo, po s't'i marrim këtë, po të marrim ka pak. Se esenca e sevapit është me të pagu në ahiret. Po ti po do me t'jepë diçka në dunja, ani ta japëm na, po të marrim ka pak prej ahiretit, apo. A kish nalë njeri këta nga duaja në punë të zorit kur i ka? Po pse, thotë në kohë të syfyrit, Duaja pranohet ma shumë se në kohë drekës. Ligjërata të plota të serisë Minhaju Kasidin i gjeni të mërkurën prej orës 18:30 në YouTube dhe në aplikacionin Enis Rama.